Nën presidentja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Kamala Harris, u zotuar për një qasje më të ashpër ndaj emigrimit përgjatë kufirit jugor të SBA-s dhe tha se nuk do t'i ndalonte armët për Izraelin. Në intervistën e dhënë për rrjetin televiziv amerikan CNN, Harris tha se do t'i rrisë përpjekjet për një legjislacion gjithëpërfshirës kufitar që do shtrëngonte masat e emigrimit në SBA. Dhe u zotua se do t'i zbatoj ligjet kundër kalimeve kufitare. Ne kemi ligje që duhen ndjekur dhe zbatuar, që i adresojnë dhe merren me njerëzit që e kalojnë kufirin tonë në mënyrë të paligjshme dhe që duhet të kenë pasoja. Harris gjithashtu theksoi se e qëndron pas mbështetjes që presidenti Joe Biden i ka ofruar Izraelit, duke hedhur poshtë thirrjet e disave në Partinë Demokratike se Washingtoni duhet ta rimendojë dërgimin e armëve në Izrael për shkak të numrit të madh të viktimave palestineze në Gaza. Ajo tha se mbështet një Izrael të fortë, por shtoi se ne duhet të arrijmë një marrëveshje për të bërë armpushim në konfliktin e Gazës. Harris, e cila ishte në intervistë bashkë me kandidatin për zëvendës së saj, guvernatorin e Minnesotas Tim Walz, tha gjithashtu se do dëshironte të shtonte një republikan në kabinetin e saj nëse i fiton zgjedhjet presidenciale. Mendoj se është më rëndësi të kemi në tryezë njerëz që kanë pikfamje të ndryshme, përvoja të ndryshme. Mendoj se është në të mirën e publikut amerikan që në kabinetin tim të ketë një antar i cili është republikan. Harris mbrojti mënyrën se si ajo dhe Biden kanë trajtuar inflacionin, duke thënë se ata kanë trashëguar një ekonomi të shkatërruar nga pandemia COVID-19. Ajo tha se është bërë shumë punë për t'i ulur çmimet, por se çmimet janë ende shumë të larta.